Gjatë kohës së COVID-19, përdorimi i maskave ishte një domosdoshmëri për të ruajtur prej virusit keqdashës, por duket se me praninë e gripit dhe virozave agresive në vend, është rikthyer sërish vëmendja tek to. Farmacistja Adela Radovani thot se ka patur një fluks në lidhje me maskat gjatë javës së fundit, por kjo për shkak se spitalet ja kanë vendosur si kusht për të hyrë në ambientet e tyre. Ka pasur një fluks më të lartë marrjes dhe të blerjeve të maskave, të paktën javën e fundit, por ka qenë kryesisht ndikim i spitalit. Pra ka qenë një kërkesë e spitalit, persona të hynë brenda ambienteve të spitalit me maska. Radovani thekson se mungon sensibilizimi i njerëzve për të ruajtur në një kohë kur virozat po arrin pikun. Unë nuk kam vënë re që kanë një dëshirë të pacientëve ose të njerëzve për të mbajtur maska, sepse kanë një lloj ideje që okay, nuk të mbrojnë, nuk ka efekt. Nuk duket se ka ndonjë lloj sensibilizimi të shtuar, të paktën në atë që perceptoj unë nga përditshmëria. Maskat një përdorimshme shiten sot në përfarmaci mes 25 dhe 30 lekve, një çmim që aplikohet prekohësh dhe dukshëm më i ulët se në fillimet e pandemisë, kur një mask në farmaci shitej deri në 120 lek. Me qarkullimin e virozave dhe gripit në vend, OBSH rekomandon mbajtjen e maskës në mjedise publike.